Emiliano Pelushi, i dyshuar si shkaktar i aksidentit ku u plagos gazetarit Çim Peka dhe humbi jetën Fleura Kola, do qëndroj në burg deri në përfundim të hetimeve. Ka qenë ky vendimi gjykatës së Tiranës, e cila në ambientet e spitalit ku Pelushi ndodhet për kurim, i ka komunikuar arrestin me burg pasi sipas hetimeve. Ka rezultuar se Pelushi drejtonte mjetin i dehur në 0.7% alkol dhe me shpejtësi të normave. Vladimir Gërmenja, avokati mbrojtës i shoferit arrestuar Emiliano Pelushi, pas seancës për caktimin arrestit me burg, tha se ky është një vendim i padrejtë dhe shkaktar për aksidentin është gazetari Peka dhe jo klienti i tij. Prokurori nuk e kundështoi, kjo flas asnjë me një akt ekspertim, pavarësisht se kishte bërë vendimin e ekspertimit, nuk e kundështoi faktin se Peka, Benzi, drejtuar nga Peka, ka dalë nga kursia e tij dhe ka kaluar kursin ku drejtonte mjetin Emiliano Pelushi. Pra, shkaku determinant që solli pasojë nuk është klienti im Emiliano Pelushi, po është drejtuesi i mjetit Benz, i cili është përplasur kok në kok dhe si kundër tha edhe vet i dyshuari Emiliano Pelushi, ai un kam parë vetëm dritat e një makine dhe goditjen e madhe që kam pësuar. Më 19 shkurt në aksin hyrës të autostradës Tiranë-Elbasan, mjetet e drejtuara nga gazetarit Çim Peka dhe Emiliano Pelushi u përfshin në aksident, ndërsa përpasoi Fleura Kola, që udhëtonte me të njëjtin mjet me gazetarin, humbi jetën.